Jo, përshëndetje shipë, dhe mirë se erdhët tani videoja për gaming. Mirë se erdhët shipë te loja Supermarket Simulator. Domethënë keni thonë shumë këmpo komente që më keni thonë. Lë. Okej, shipë. Kena 1.7 milion euro. Shikane vetëm atë na. 1.785.082 euro. Kështu që shipët e mia besoj se me çet video, me çet episod kom e përfundu këtë serie të supermarketit, për pushën nëse del ndonjë update i ri, normal që do e luaj. Ama sa për tash, më i më thon për çet loje ku mkry shipë, kështu që nuk besoj që kom e luajt më sepse e ku mkry bro. Milionat i ku bon, tash kom e bon veç ajo që na ka jetë që është me zmadhue maksimum, me i blerë recetat maksimum, edhe aq. Domethën pastaj nëse do vin update-a ju kallzova. Mirë. Domethën shipët e mia i kena çash parë sa pishini. Na po janismi tash direkt mas pari me e zmadhue. Pastaj do e shikojmë se çka do na jeti. Domethën growth, vesh pak hajrin i kam punëtor growth. Domethën shipë kumpo shumë parë, që shu tharë se e kum ditë se ka me mu do shumë prej këtyne. Okej, okay, vesh pak taulant. Ja, vesh pak taulant, qëtësou. Qëtësou taulant, se nuk mund është. Nuk mund është krejt me e bo upgrade, sepse kjo është për level 95. Ka dal, se ka bim pës në marë. Dhe me thonë unë jem level 93, vesh pak. Qëse, vesh pak, ta blej diqka. Okej, okay, level 93, bro, që aty kushmja. Mirë, atë e përshive që shpeshini nuk mujna maksimum me zmadhu. Po na jit ka 2 herë në fund me zmadhu. Që dhe me thonë, nuk është diqka shumë, amo 3 herë mujna sëtë. Kështë që 1 herë, 2 herë, 3 herë. Mo nuk mujna, shikane bro, 104 mina jetën. Këtë jetën shqipe level 95, kështë që deri ku po shkon kjo, dhe që tu dhe me thonë, ha? Dhe me thonë që se ja bojnë edhe 2 herë. Aha, okej, okay, dhe me thonë, inë të e kuptu shqipe. Që se zmadhojnë edhe 2 herë, atër pibika se që tu thëjët muri edhe që tu. Dhe me thonë, aq po bojnë ka resta kjo supermarketi shqipe i malë. Kështë që mos menane që bojnë ekstrem shumë i malë, që shkena menu na, si qender traktore. O thjesht aq. Edhe mirë, atër pra do i blejmë shqipe recet atëri, ja? Edhe kam një ide tash sa i përket këtyne. Ka që kjo unë apo kam qef mi vendos vetëm frizat e qita apo kam qef mi hejka din. Dhe dhe nëspo kam qef këtu me longë si shilfa. Vesht i bëjnë drejt. Edhe nërmal shqipe mas pori do i blejna receta të reja. Me i këshyrë dhe me thonë se qka ko. Edhe a ko në esen shqipe që shtrajnë. Dhe me thonë a ko di shka që shtrajnë. Që mujna me thonë oke okay, që kjo është ma e shtrajnë ta. Se ma shtrajnë ta mdukët nuk e di u kon... Oke, që kja ku ka? 22 euro. Jeto shit dishka po thot pa ja vendos shmimi. Nuk e di për cilën e ka fjallën. Qëtu sun po hin ka ky. Ate pra që qëtu e vendos mi tjetërën. Ma qështu, mirë. Ate pra kja tjetëra pelojna qështu vetëm që e vendosu me këtu 2. Edhe këtu 2 edhe këtu 1 nashta. Mirë. Me thonë këta i kam këta paketat e dini për shka, për me i rimbush që tu që në ka njët. Qështu. Receta e rej shipe. O, vesh pak faturat. Shalla, s'na është gjithë shumë parë. Dhe me thonë, sa i përket shipe licensave, nuk e bese që mujna me emri me aq pare sa i kam mune. Se ko gjadhe këtu na duen, bese që mujna me emri, i kena shipe këtu kret licensa që mujna me i bli. Pianisme pro po i blejna 3 receta njëherë. Oh my god bro. Okej, 3 receta shqipët e mija. Edhe është tirin bushi që ta shelfa që ka njët. Qështu. Ati shka po e vendosja që tu do. Edhe kina me shku shqipe me ekshur se qka ka. Edhe bese se kësi dhe me thonë produkte dvjetra shqipe nuk ka me përësit po. Dhe me thonë sa i përket milet, adin ata që kena post, dhe me thonë fillin, tja u shpjegaj për cilat e kom fjallin, dhe me thonë, a i një të i po, qëta në fillin, këta shqipe nuk kom me i përësit, mo, mas që është edhe epizodi funet, dyshysh, se nuk muj, me janin shqipe edhe këta mi përësit, se na, dhe me thonë, këta i kena përësit në fillin, sa për me bo pare, pare të kena bo, nuk ka nevoj, a i, okej, njetë rallu tu, të kretë mi pas, amo, thjesht këtu sun mujna, se me bo mjanis kretë mi përësit shqipe, kretë, ekstrem shumë u merë ku, dhe me thonë, ej, shumë, pasha zote shqipët e mija, ekstrem shumë. Më konë live, okej, okay, kisha thonë, adin, që e bën streamin për shemëll 5-6 orë, adin. Amo, nuk mëju në për shemëll me një 40 minutë që e bëj video nëse një orë, me e bën kretë qaton shqipët e mija, për në kuptani, përse se për në kuptani,
Ta me thonë ti rimbush me qëto. Mirë, ta iku me tonë për qëto, qëto. Mirë, po është, amuj, qëty. Mirë. Ti rimbush e qëta shpejt. Për mësë me pas paketa rrugës mo. Për me nëndzon komët. Qështu. Ke okay, pas ka qëty kësi për mjalt. Mjalt, mjalt, mjalt. Qështu. Këto i kena bukët. Leqë aty paketën. Këto i kena këta bukët e vogla. Këta bukët e vogla që na u shiqin shumë. Ka dhe dritën. Këtu fa këta makarona. Qashtu. Qashtu. Pasta poska shumë. Qashtu. Këta janë kësi farë qumshta. Edhe kësi. Edhe këta janë shtrejnë, po nuk po blejën fërt. Këta farë edhe, edhe këta janë kon njejt. Këta janë kon spagjeti. Qashtu. Tën këta paketa. Pastaj këta janë kon si pire. Edhe këta vezët e mdoja. Mirë. Tën këta paketa, okej, okay, këtu janë kon që ta kjo sheqeri tjetër, susu. Me susu në Shqipe i kena disa kujtime të bukra. Fillimi i videos ka qenë interesant. Susu. Qeshtu për jabojnë edhe kësoj. Okej, okay, porfe, o, tën këta paketa që të mirë. Këtu më do këtë e kom posë që të farë pijan, që tonë që është e mbush një herë. Me kryt ditën, për kryna ditën, pro. Hop me edhe për i... bro, tën këta paketa. Shumë shpejt po mbushet. Ta me thonë që i për recetat e reja, kanë me qenë... Ta shojmë se qka ka me nadhonë mas pori. Bro, po kam qef shqipe me po, a ko nej sen që është e shtrejnët. Vesh po kam qef shqipe me po, qko është ma e shtrejnët a e kësoj lujes. Për pos mishit normal që është 20 a 30, njona nuk e di sa. Amo, ko me po, mos jënë librat, sepse librat shqipe pëse që jënë senet që shqiten shtrejnët. Ai librat një trolli mund është edhe me i morë me qiro, adin, kështu të me thonë ja merë, e le dëzën, pas ta ja këthen, amo, ne i librë është atë që shtrejnët, sa që të vyjtë ma shumë mirë. A ka posë në sen këni. Qumshta, qumshta unë full, me kësi. I qesmi që tu. Oke, okay, ta mushmi atë që tjetërën. Fulla. Qështo. Që atje. Oke, okay, po janë ismi shqipetash me recetat e reja. Edhe piku e kena pas, dhe me thonë une e mojnë men paka shumë. Dhe me thonë potato popsa ti kena kry, veggie mixa ti kena kry. Dhe me thonë te alkoli jemi kona. Jemi kona te alkoli. Dhe me thonë vesh pak që si si akum porosit bro, vesh pak. Aha, jo mirë, dhe me thonë pite vena shqipe. Dhe me thonë pite djathi parmezan e te pusht, jenë kretë rria. Dhe me thonë a din qka të se cila ka një shqipe ma mirë, okej? Okay? Së po këm qef me i qit ka dy një herë. Po këm qef me i po se bro nuk po shqitën shtrejnë, okej? Okay? Një, dy, tre... që që kje shtrejnë komu shqitë, që që kje kremi. Tre, kotër, pës, gjo, shtot... Tit, non, dhejt... Të me thonë dishtë sopën lemon. Një, dy, tre, kotër, pës, gjo, shtot... Bro, nuk ko ka esenca i shqipe që për shemo të ble recetat reja. Adin të ble recetat reja. Po të po shqit kanë edhe ma shtrajnë këta. Nuk ko ka o bro. Se që për shemo që për shemo lune jem të receta gati e fundit edhe nuk po ko sen e shtrajnë. Adin se li zeqem Teddy Berry Freddy Fazberry. Mirë. Dhe me thonë që libra, dhe me thënë libra qipe për shqitën ekstrem. Oke, okay, pilona qitu për para, pas ta jo, këtu jo. Adin shka pilona qitu në fund. Bro, shikan e shqipe libra që s'kan mu shqit hiq shtrajnë. Dikun është ta 2 euro, 5 euro. Oke, okay, djothi. Pelojnë ashtu në fillim. Unë e komenu valla pale sa shtrajnë kan mu shqit shqipe të mija, po nuk ku ka qaja.
Që na po e këshirë mirë se qa ko qa s'ko. Regjana, ku ko bro tën këta djotha. Dhe këtë djothrat e Italis. Normal, në Itali bëhet, po edhe emri italian. Ok, që janë asi kapsulim duket për lavatrice. Që ta që janë me kësi pilojnë a keqitu. Shampani durve me limon. Limon. Pasta kjo është sheqeri, vishpak, sheqer, aha, sheqer. Sheqeri të sheqeri, vishpak. Qdo? Dhe me thonë, bëse vetëm firma që është ma e shtrajnë Shqipen, ashtë ta është sheqeri. Edhe pëse është i njejtë, po kinë se... Okej, okay, oriz e dajes toni, dhe me thonë toni e po s'ka emrin, qaj, edhe ku ka oriz i tina. Dhe me thonë, Uncle Tony oriz. Dhe me thonë, kjo Uncle Tony Shqipe ku ka Asiatic, Asian. Ok, këta janë të më thonë kapsule pësej. Për me jashti lavatriqës. Apo asaj po ajo që i lonë end. Ose asaj të rubave. Ose tenve, nese. Se edhe të përren, ko dhe për asë mirë. Librat, që ishë ju thash, s'kanë më konë shtrejnë të këta. A, bë, cë. Bro, para me nëni alfabete nuk e di shive. A, bë, cë, dë, e, fë, gë, i, e, kë, lë, më, në, u, për, rësë, që, të, së, të, fë. Fë, jo, fë, ja, u, konë fillim, bro. Nese. Dhe që aty di ma shumë nuk di. Okej, okay. Makaronat. Pilojna të spageti. Par makaronat në këta mërë. Numër 2 po thëti në Itali. Numër 2 jë në Itali këta. Matë mirat. Bro, pasha zoten. Kam qef njerë me shku në Itali. Nuk jem konë shqipe. Njëherë këm kalua ndej, po nuk jem konë kështu taman në Itali me shëtit atin. Dhe qysh. Nuk kom menu që është diçka interesant. Amo, kur qëka në Itali, kom e shku shqipe veta me hunger. Spageti, makarona, ose pizza. Dhe me thonë, kom e këshirë se që shqipajnë atje. Dhe jo me shku me hunger të gjithë kush. Me shku të ajtë që është i shtrajnë. Edhe me këshirë se që shpivanaj. Edhen. Oke, okay, që ta kenë ndo këtë ma të shtrajnë dhe apo. Ta shojmë sa e kanë shmimi shqipe. Në ka jetë edhe apet librat, taloni libra që atje. Pastaj apet një libra. A, kur pisha që ta libra qipe pom rikë thejet kua kur jem konë në shkull. Pare mene një kua kur vinke shqipe. Adin se na, une që jem konë në shkull, po foli për vitën, kur jem konë atër para klas 7-8. Adin shumë i ri. Kje kohë që 14 vjetë, a? Qa gjvala, që 14 vjetë thuaj se. Kur e kom kryu, dhe me thonë. Kur shkoj shumë shqipe në shkoll, pas taj kur u konë pushimi që u konë korriki edhe gushti, adhen. E, në korrik edhe në gusht u knoqa. Kur vinke shqipe fundi gushtit. Kur vinke fundi gushtit, bro, që u duke me i blej fletorat. Kur më thojke nona, që u shkoj blej fletorat. Që u shkoj blej librat. Gjohen shqipe, matematikën e qajan këta tjerat. Oh, bro, adin që shu nisha. Ai shkolla është e mirë, po ti qysh bro. Nuk e di shipë. Shkolla është e mirë, amo vallaj. Ai keni po çdo njeri thot shkon në shkolla vet kursja ka do shkolla. Ai keni po shipë. Edhe babës tu, nonës, nonave tona kët thën shkon në shkolla. A më po mi thon ti ti asaj ose aty, çu shkon në shkolla thot ti shkon i ri, kisha shku edhe unë kisha vazhdu. A më po më kthyn të ri, babën ose nonën, apet nuk shkon. Ajnë të e kuptu shqipe logikën edhe matriksin e jetës. Çdo kush që është boj muqëm, ta është thëtë, a ti shakon i ri, kisha vazhdu shkullë. Po ti edhe në të këthef shqaton të ri, a petaj kom e lonë, bro. Kom u kon i njejnë të qyshë të tash. Nuk mund është me ndryshu. Ajnë që është, ajnë që e ka vazhdu shkullën, ajnë e ka vazhdu, bro. Apo kuptoni? Që ajnë që e ka posë shef, ajnë është tash shumë i naltë. Amo, dikush që thëtë, a ti shakthuj, nuk është dhe bro, ti shakthuj njejnë ti shakon. Adhen? Ose në qëse dikush për shemol e kish pos, s'kish pos mundësi me shku manalt, adhen. Aja është tjetër shka shqipa, ato nuk peshtin list, adhen. Amo dikush që i ka pos kushtet e s'kam super qefi, adhen. Aja është tjetër shka. Ta kryna ditën, bro, se u bona nervës me shku ullën. Matë të konë në ice cream vanilla. Mirë, ta me thonë shqipë recita rej po vjen. O, qmimët mërë. Qmimët e librave, ajde. 597, që ke libra ku ka libra e mirë, tjetra libra e gjelbër 8, okej. Okay. Sko ka në dhaqët lira sa ku menu, 1.34, që kja për nonën ku ka, Mother and Child,
Nona edhe djali, none bir. Çfarë libër mundot më kon që kjo none bir, bro? Na shta na kallzon për nonën edhe për djalin se sa shumë duhen. E none bi apo she shipe none bis po shkruan kërka. Pse se nona më shumë e do djalin. Nona më shumë e do djalin se djali i rrin në shtëpi, vajza ik pi shtëpis. I pa gore shipe. Pak humor, mirë. 198. Pastaj po tash jam t'ja vendos 25 që këj kremi po kushtën, a? Ko ka krem, ko gjaj i mirë. Unë njerë me nëva dhe shmëson është krem për me lyftyrën. Kë ko ka krem për me ongër. O, është krem për me ongër, po. Mirë. A kum pos në i sen pa ja vendos shmimin mo, apo më bëjnë syt që këta njerëzit jenë të më thonë që a thash, të shka kum haru. Këto e kum qit, këto po, të më thonë sheqerin e ri. 3-0, po. Të shqipët e mija i kena porosit krejt. Po ja nismi shqipe me recetat e reja. Nuk po humbi iq ko as pak. Të shpa, këtu bonka për me mor. Me mor kredita. Adin shka po morëm, jo pes kena nevoj. Onja hajte shqipe po morëm një her kredi. Adin se kur s'kemi mor. Adin. Dhe me thon. Pja morëm krejt maksimum shqipe. Dhe me thon. 5.000 2.000 A muj? Oke, okay, mirë. Ate për management, licenses. Dhe me thonë pi blejna shqipe edhe 3 recejta. Adhe pas taj edhe 3 të fundit i blejna. Se sun muj kret me njerë. Po mënej muj për tani mushet shumë këtu push. Mirë. Kena jetë shqipe të librat. Pas taj kena një cleaner. Ushim për moc. Ushim për moc. Ushim për qen. Pas taj kësi për torte. Cake. Chipsa. Çokoladë. Tani Coca-Cola që në kanoqe. Apet kjo, dhe me thonë Sprite në kanoqe, anë kësi, po. Bottle of water. Pas taj kësi. A, me këta letra të toj letit, të bro, zdisa letra. O, vishpak se nuk muj krejt, vishpak zepsu. Aha, dhe me thonë jena prej. Prej qitu. Qishtu. Edhe toothpaste, shipe. Post të dhëmve, milo dhëmët. Mirë. Që ta pi vendosëm qëtu se ja kum bo venin shqipe. Oh, pos në arru që saj mi ja vendosë shmimin. Edhe kësaj tjetërës mërë. Pos ka pos plëtsene qëtu pa ja vendosë shmimin. Oh, vendosë se për tuk. Qa, gjuje mërëm. A, sun për mund është me gjujt, a? Bro, sun për mund është me gjujt që të paketën. Përsh, aha, kje për duka kështu, a? Oni atë e pra, pelojna qëtu, pra. Zapsuda. Okej. Okay. Se dipse s'muj keme gjujt parës. Kje 9.10. Pasta kje tjetra 9.52. Këta 12.42. Apet nuk kon shqipe na njona ekstrem e shtrajta. Kum prit mu kon na njona për shembol 50 euro, 100 euro bro. Aden. I shkon mirë kje loja shqipe ku ta bjen update-in e ri. Me 1000 aden. I shkon që me prune teknik. Qa menen e shqipe ju? A kombu si në komente me më kalzu. A i shqitkon edhe ju të pajtimit apo dakër që me prune këta edhe teknik na me shqit këto. Për shemull qendrë trektore e modhe o bro adin. Ose me shqit kësi gjona për femna që janë. Adin këtu. Kozmetika. Adin kozmetik, teknik, produkte kësi. Sene për shpi që janë asi. Adin, ekstrem i shkon furt që aja. Une kisha menu se që aja i shkon një update ekstrem i mal. Po normal dijet kja bro, kjo është bo vetëm për qëton njëher. Këta janë chipsa, extra crispy. Okej. Pas ta i kena postën e dhëmve. Postën e dhëmve për vendosëm qëtu ku i vendosi këta. Prejt, ma mirë është me i gjujt që ati mrena. Pastaj, vesh me i kopi që ati ofër. Se kështu pëtut me dol jasht, me i mrena, me dol jasht. Me i jasht, me dol mrenta. Okej. Okay. Edhe kja tjetëra është amëlsin. Amëlsirë. Qështu.
Si pe kalli dritën, ekstrem për bon të lag luja, shqipe, ajni to e vrejt. Nuk kon shqipe shka ku i kompjuterit ose në i sensa ja kompjuterit jam e borja as ti kompjuterit të së në mundet. A mo punon se dritat jopin për jopin lag tu, nuk e di për pse. Po, u shimi për moca dhe për qenë me lon dikun veqo, bro. Mos, apelojna që tu. Ha, mi u kalzu drej shqipe, e kun pas. Një qenë edhe unë, në Kosovë, që e ku ma, që shme thonë, nuk ku konë një qenë që e ku mble, ose dishka më është një qenë që vinke shpesh herë të shpja jeme, në Kosovë. Dhe me thonë unë, se ku më njofë ta qenim. Aden, thjeshtë unë, jem konë të ne shpite, me a i vinke shdo dit, unë njëherë u tu që apiti, thëshë e mos pëm hana në isen, po jo, u konë shumë i shoqnushëm, po du me thonë, i butë. Edhe i qiqa me hongërën e. Se më dhim ke bro, jem shpirt mirë, si të mos për kafsha, dhe në më dhimë. Edhe tu i qitu në bukës dhe dit, aj tani e vinke shpeshte une. Adhe në pasha zotën, gati mujë mi thonë, ka dy herë në dit vinke. Pastaj kure kun po, i qiqa halo, buk halo asi, tani, mas dikuri, u konë edhe shumë i bukur, shumë i pastër, adhe nuk u konë, si kur të qenë, që janë të rrugës, amo janë, qysh me thonë, ja janë të smuntja, a ju kuantë perfekt. Unë e po mene shqipe mos i ka ik, na i ku i pishpis. Isha Allah qaj për nori qenit nuk ishe, që ta që po tha mune, ku thët me ka vjetë ta u lom t'i qenit. U ka një bardh, po. Edhe, bro a i rikje vështë e unë e mo. E u ka shumë i pastor, shumë i rrujshet, ndoshta u ka edhe i vaksionu ma qenit. Edhe nuk ka në kretë, mirë be kretë i shnosh. Tani, janë njësa me doshtë, adinë se vike i mire prej ishem lujshna me to. Amo shqipe karë një kohë e keqë pas taj përqenin që une që jam jashtë. Une që jam jashtë, adinë, që e të jashtë pas taj kërë këmë shku jashtë dhe me thonë s'kum pas ku me elon atë qenë. S'kum pas ku me elon edhe atë qenë e pas taj nuk e di ku ka shku. Edhe pas taj kërë këmë po një ditë, po menej një moment kërë jam këthy, u konë ekstrem i lëndumë. Aden, edhe nuk më ka një, po mene më ka njof mu, po dyqysh më ka morri not, dyqysh thoi ke pse kjo s'ka net me mu, po ka shko jasht. Me të vërtet, se nashtë të thoni talon, ta jenë filma, pasha zotin po e shqipe. Edhe, u konë ekstrem i lëndum, e nuk e di mu ku asht, thjesht, besej, nuk e di a ka ngurë, dhe qka, amo, bro, ekstrem i amurzit, ku m'kojt. Amo, kjo ka ndodh pak ma i rëshqipe, nashtë ta, mirë. Bro, vesh pak, dhe më thonë këtu sasi. Këtu s'ka sen. Licenses, t'i blejnë ashtë ta licensat e fundi qipët e mija. Market. Qipsi. Këto vesh pak të kush kena jetë, të librat. Vesh pak të jenë libra tjera. A, jojo, libra tjera jena, vesh pak ku jetëm na. Na jetëm të posta e dhomve, a, okej. Pas ta i kena këta librat e tira. Bro, vesh libra po s'kam pru me shit. Do me thonë të chocolate powder. Pas ta i të sugar. A, që e alkoholje që e lipshin mas shumë të. Qëton shumë e kanë lypë për shqipe. Qëton birë blond ale. Nuk është birë kështu ta mënë, po është nuk e di si në do burë e ri, si është në kote vjetra kja marrua shqipe. Për mojnë men se që e kom lujt një loj që thyrët strong hold dhe ka pos që si ale me shit ale. E ekstrem, ekstrem është e mirë. Po menej nuk e kom pi, po të qysh kër i kom po këta që e pishin. Se u kon edhe loja e lezishme, u kon loja për shemull që në strong hold, u kon luft. Lufta që ka qenë ma herë dhe me thonë. Para modernizimi ta shë, e pishin që si ale. E më duke dhe shumë, oh my god, se interesant. Amo jo që kom pi, se une nuk pi alkohol shqipe. Për ju që si dini, une nuk pi alkohol. Asë në Ramazan, asë jashtë Ramazoni, nuk është tash, ish, nuk... Aj, është, që thonë, që finirit, a më thjesht, nuk e preferaj, bro, nuk ma do trupi, bro, nuk e di, nuk unë vjen i mirë. Dikush për shemë, nuk e pi në Coca-Cola-n, a keni poshe, për mi thonë, diku ja e pëlqen, Coca-Cola-n thot, ja, së më pëlqen, iq, nuk e pi. Atin, tash, dikush e ka shien e vetë. Ose t'i kushtot nuk e pi ujin. Para me në shqipe me pos naj krijes të zotit njëri që thët së më pëlqen uj, bro.
A ka nëjë njeri që thotë se unë pëlqen uji? Vetëm para mëna, aden. Zbesej që ka nëjë kush në botë që thotë se pëlqen ujin, bro. Aden, nuk mund është me gjithë. Kafsh, asi kafsh, pi uji. Aden. Po nështë a ka i shipe nëjë kush që është mësu veç me pije, me suka. Oh, Jack Daniels. Bro, shikane Jack Daniels në shipe. Jack Daniels e që përdurat mas shumë të në për filma kur e qesin aty. Librat e shkollës. Ja, këta nese këta e libra për me ledzu. Një nula mik mik nuk fminës natën. Sugar edhe që kjo është amëlsin diska qështë. Bro, sa kiksat, sa amëlsinat. Që qëfar e më dhe pos ka firma shqipe? Patatartine. Për qëfar patatartine shqipe? E pos ka emrin qokolata. Firma e qokolatas, fabrika, patatartine. A që ta të bukra prajrë që po të emrin, po. Pas taj, oh, qokolata, qokolata. A për da një qokolata? Para me në një beba, shumë ja qokolata të bro. Se e komune, adin, do fmi, vlaznive që jenë dvejle, ekstrem qokolata dajnë. Qokolata për du me ongër. A, bro, më shtin me kesh fmint. Mi dhon qa mi dhon fmis, këtja jep qokolatën, qokolata për du me ongër. Ok, që libra tjetër. Once upon a time, there was a princess who was going in the woods, and then a beast came out. She was scared to death as she screamed, "Help me! Somebody help me!" And then the beast looked her in the eyes and said, "What to ta..." Crocodile! Krokedili kroko. Mirë. O ta shë a vendosi qmimët bre. Ju hëngë dreqi. Vintage Storybook. Storybook. Ose Storybook. Starbook. E, shëqeri tjetër. E kun posni që si shëqerbe. Mëson shqitu. A, u pas ka shit. U pas ka shit e i fucking shit. O, nuk ban të avlen me fojse në shë ramazonese. So në anglisht pe thonë. Qështu i thëshe me dhe rusë, shqipe. Këmë thëjë kërë rusa, mos falë nëjë fjallë, që e bëjshë më në shit, aden, ose nëjë se më thëjë kërë mos, i të shëmë punë anglisht për thëmë. Aden, nëjë se. Aj, shdo gjuhë nuk bënë me thëmë, për të qyshë si loj humori. Shë pas ka e minë, pitiqa, pitiqa. Bro, edhe 100.000 euro më ka njëta, pëshe, nuk më kanë hargju krejtë parët. E, tash ka ekstrem shqipe, shumë kësim ja vendos shmimin. Ja nismi prej te moca. Pasha zotin për shqipe se nashta thëni, nashta e kum exageru. O, 30 euro për kushtën qke. Nashta e kum exageru shqipe që ato për qenin amo. Une qenin shqipe nuk e kumajt një shpi. Mrena. E kumajt jasht që ato, adin. Se qenin nuk është haram me mojt. Edhe pse e mune musliman nuk është qenin haram me mojt. Vetëm që nuk duhet mrena me e shtin qenin. A i tash ka plët njerës qytetar që e shtin mrena, unë sens po thëmë, adin është zhdo ku që ka qefin e vetë, adin shpa thonë e ka të vitën, amo une sunë mu i bro mrena se qeni pas taj bën kime, sene vene, prej taj mu mor me ton, kom qef jasht, që jasht për shemull, jasht e ka venin qeni, se me bo me orë nëj kush, qeni nuk e len me hi mrena, adin për shemull hajni, me orë hajni qeni i len, pas taj ku të len, pas taj e dërgjoj une. A kështu me po me pos qenin mrena ti, a i hajni ku ti mrena. Ska qa me le qeni mo, zonë e pesho. Unë pesho që ka i mrena, a mo jasht on problem se. Për jasht a i munat nesen edhe jasht me të vjetë që kelon, për shumë munat me të vjetë keren. Vetëm e hakirat me laptop mi anol alarmi, se di shqipa keni po. Onsh dishka e rej, po menej nuk on e rej, po di tash e kan bo matë mirë. Njerës prej laptopit po mujnë me të haku keren. Ama jo këta të vjetrit, për shembull Golf 2, Golf 3, nuk e ka një farë si, çish më thon, si far chipi aty. Ama këta kerat e tjerë mund të pitë te laptopi, që është laptop për hakera, mund me ta bllokue, po më ne me ta hakue e nal alarmin.
thjesht edhe bro, qenë të folullë ku ta shenë e kushit video hacker thot ta lanë pëse ma mora idin bro, ose pja jep në kuj në ide bro, e hey, kush më ka do gju më zga bëni shipe me bona i sen rejni bro të shpija pastaj po jo del në kush që e ka në i far pitbull e tiger mirë dhe me thonë shipe qimi më tja kon vendos krejt me sa pesho po jo edhe bash se qëtu kon vendos dishka në fund parës që uj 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 kja mirë kja mirë a jogulti apo dan me ongull një jogult mirë këto mirë mirë nicey nicey dhe me thonë shipet e mija ju kalzova une ma irët që ok edhe këtu ju kalzova shipet ma irët që këtë lojen ta kisha lyt live, kështu gota din. Normal që i kisha blek krejt produktet e tjera, i kisha bon këtë punën kadal kadal këtu, dhe me thonë gjithë të sen e kisha shti. Amo, për deri sa për shumë njëm të e bon video, në këm posë që vetëm sa për me e qull dej në fund lojen, për me di që e këm kry. Ju thash, këtë vinë update-at e ri, normal që edhe aty dhe me thonë e vazhdoj në akshyrimi që ka ardhe ri. Bro, shikane sa shtrajnë të shipe po kushton që që kja, tortja, apo keksa që mi e thonë biskot 30 euro, edhe kjo tjetër 30 euro pare mena një bro që kjo përkushton 30 euro a kjo e qenit, edhe kjo po qaq mirë dhe me thonë shqipët e mi e një to e po edhe 100 edhe 1 milion mëse thash 116.000 kështu thonë edhe 1 milion i posta edhe 1 milion e euro shqipë i kam që dhe me thonë një to e po shqipë qka i kumbo lokalit po mene supermarket vetëm edhe dy shelfa unë duhen qëtu që shedin ju edhe një qëtu një dy qëtu dy qëtu amo në pamje në shikim të par po do me thonë shikane se sa e kum zmadhu edhe që ka që është maksimumi për pos edhe qëtu dy vendeve qëtu do me thonë një qëtu një qëtu amo aq është sa për që të loj shqipe aq është e madhe edhe mas kene menu ju që bëhot edhe dhe tërë sa unë që ka që se atërë s'kishe mujtë me lujt vetëm këtë lujt se para mena një mu kone edhe 10 herë sa që ke e modhe që shkisha mujtë të ne me imbuj shilfat vetëm a që se e për shemë të e lujt online këtë lujt me na ikon okej okay, amon kaq shqipët e minja kaq ka qenë ke supermarketi unë e pesaj me që kaq shqipët për përfundaj serien e supermarketit qa për të me thonë me këto është se nuk ka njëherë lujt po mene nuk ka epizod më të supermarketit për momentin për derisa vjen ai update ma në nëmen qa për thonë me që ka që për përfundoj, falem diri shqipe shumë që i një konë me mu të këto serje të kësoj lojes. Një super loj bro, ekstreme e lezeqme. I kena bon 7-8 epizoda me që të lojnë do këtë po. Keni po që a keni po. Shqo që i rritë zote, like, comment, subscribe edhe dëshina në videot e tira që vinë. Miro pofshim.